Janë mbledhur para shkollës fillore të Araçinës për treguar revoltën e tyre për shkak të transportit të fëmijëve. Prindrit e nxënësve të shkollës Gjergj Kastrioti Skënderbeu në fshatin Bërnjac janë të detyruar të shkojnë në këmb 2 kilometra, ndërsa ajo që më shumë ti brengos prindrit është siguria e fëmijëve të tyre. Kërkesa jonë është e vetmja për të bartjen e fëmijëve, transportit do të thotë, prej fshatit Bërnjac gati se lagja më e re tashmë këtu në Araçin, edhe deri te shkolla e vjetër jote kjo këtu e cila gjendet, se larësia është 2500 metra prej atje. 54 fëmijë janë ata të cilët shkojnë te shkolla e vjetër. Rrezikshmëria për ta është çdo ditë prej daljes të shtëpisë deri kthimi i këtyreve. Drejtori i shkollës Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Araçin Azem Hakiu tha se ka bërë kërkesë për të siguruar transport për nxënësit. Sa i përket transportit, së pari ne kemi biseduar që shkojmë normalisht të filloj mësimi atje ku është shkolla në fshatin Bërnjac. Përgjigje s'kemi, dje kam bisedu me drejtoreshën e shkollës Kërste, sot kam takim me ta, lidhje me transportin, lidhje me nxënësat e fshatit Bërnjac. Drejtori shkollës premton se me mundësit e ti, do të siguroj transport për fëmijët e fshatit Bërnjac, për derisa të gjendet në një zgjidhje, fëmijët janë detyruar që të ecin nga 2 km për të shkuar në shkollë.